all the time same against Super League teams. Kundër ekipeve kryesore në Super League janë gjithmonë ndeshje të forta, por puna jonë është të presim dëshirën e kundërshtarit, por deri atëherë është një mjaft punë që duhet bërë. Dinamo po ashtu ka bërë një sezon të mirë deri tani, ka një trajner të mirë me experience, po ashtu lojtar me experience, me kualitet. Por s'duhet të harrojmë që ne jemi ekip i fortë. Sa shti është luajnë kundra nesh. Ajo që duhet po nesër është që ekipi të jetë 100% maksimum, edhe të jetë me plot entuziazëm, po ashtu edhe siç ne do na me implementu ndeshjen. E dim që do të jetë pak e vështirë pa një sulmues kryesor në këtë ndeshje, por shpresojmë që ekipi që do të jetë në një meç që do të bëjë më të mirën. Ti është i mundim. And we should be all time positive, Do të jena vetëm pozitiv. Because we play good season. Kemi bërë një sezon të mirë. Everybody on board, then we are very strong. Edhe nëse gjithë ekipi ai gatshëm jena mjaft ekipi i fortë. Kryesori është që të kena një balancë më mirë të marrim portën e poprekun dhe kur të kemi rastet për të shkuar në sulm të jemi sa më efikas, por nuk ka ndonjë rëndësi nëse është ndeshja në shtëpi ose jashtë fare. Ti qëndrojmë objektiveve, për momentin objektivi jonë i vetëm është shkojmë finale për ndeshjen e nesërme dhe çdo gjë tjetër që ndrojmë brenda në kokës tonë do të jena sa më pozitiv gjatë gjithë parandeshjeve dhe ashtu ndeshjeve.